Mësueset e shkollave të qytetit të Shkodrës kanë marrë pjesë në një aktivitet sensibilizues të zhvilluar në mjediset e Hotel Koloseu kundër kancerit të Gjirit. Ky takim ku referoi kirurgu i njohur Arjan Dajti u organizua nga Rotary Club në Shkodër. Gjatë fjalës së tij mjeku Dajti tregoi se sa e rëndësishme është kujdesi i grave ndaj shenjave që mund të çojnë më pas tek kanceri i Gjirit. Muaji tetorit është muaji që është sensibilizimi për luftën kundër kancerit të Gjirit, sidomos ndërgjegjësimi i grave me synu atë që është më kryesorja, të detyrojmë ose të binim gratë që të vetë kontrollohen, të vetë diagnostikohen, ose të për dyshimin më të vogël të paraqiten të mirë, pra të mos neglizhojnë as shenjën më të vogël, sepse sa është fjalë e të mërshme, të sa është njerëzit ose gratë kur ndeshen para këti faktit, para kësaj smunje, alarmohen edhe me të drejtë alarmohen. Por aq edhe është optimiste, sepse në qose në stadet e para diagnostikohet heret, trajtohet heret, edhe trajtohet në mënyrë adekuate, 90% është komplet i trajtushëm, i shërushëm, i kurushëm. Kirurgu Dajti pas edhe një bisede dhe përgjigje së pyetjeve të mësuesve që morën pjesë në këtë takim, tha se ende ka nevojë për informim dhe sensibilizim kundër kancerit të Gjirit. Në qofë se janë bërë mesatërisht në muaj rrëth 20 mamografi, jashtë a muaj sensibilizimit për një herë 780 raste për një muaj, të regon që i këpë popull ka nevoj, se këto gra ka nevoj mu paracit të mjeko dhe me bërë depistimin ose fjetojnë diagnostikimin e të hershim të kancerit gjinit. Po në Shkodër, sa raste tha? Jo, në Shkodër unë thash këte, për 7-8 muaj të ne janë paracit 5-6 raste për që i kanë pas nevoj për më operu për 7, për derin 7 orë, me fja. Kurse, vetëm të në gjuk të biseda, ose të pa këto sensibilizime që i bajnë televizor dhe me mamografi që janë bëha, vetëm 2 javët e parë unë kam diagnostiku 5 raste me kancer gjinit. Unë shof që ka mungesa dhe kanë nevoj të informuat. Rotary Club dhe Hotel Koloseu tashmë ka një bashkëpunim që sjell aktivitete të tilla të vlefshme për shoqërinë. Unë ju falenderoj ju tanëve që ishit sot këtu. Falenderoj Hotel Koloseu që kanë na bërë të mujtën, me na dhënë këtë ambient, edhe është gjithmonë afër Rotary Shkodër dhe po kontribuon jashtëzakonisht që ne të bëjmë një aktivitet si duhet, në qytetin tonë. Falenderoj doktor Dajtin që me të vërtet e kena një prej antarëve më të shumë të Rotary Shkodër edhe e kena nërë me pos në Rotary Shkodër. Për më shumë se një orë, kirurgu Arjan Dajti ka sqaruar me detaje se si mund të vi kanceri i Gjirit, se si shenjat nuk duhen nënvlerësuar asnjëherë, ndërsa ka dhënë edhe këshillat e tij ndaj pyetjeve të shumta që erdhën nga salla.